Pasha zote në ma shoke ma shoqe, i ta të hujt në duken kajt marrë, kajt trash, kajt marrë amonin. Jo se du më marrë me punë të huja, marrë pa një një kasi me hullë realitetin, a kupten? Qëh në bojnë i dosë një të, me dy biskota, me një tri shishe ven, me një katër birra, bile dhe nuse që ka më martu atë dit, vesh i fustan si e përdojnë e për shpi, e kryin punë e shkullë shpitlet. Po të kale zë shpiti me shqiptartë marrë. Pa që ti zoti shpis haqë një 5 milion lek mërzet një. Për nuk mungën tavelin sjofi, me ke sjofi në sa shplaka dorës mërë. Ke mish, ke makarona, po ke Fanta, ke Ivi, ke Coca-Cola, ke Pepsi. Po ti del për hundë më rushin një mërë kuku për mu. Për që një helën këngëtorit, edhe një 3 milion një helën këngëtorit. Po përsi si shkredi ka me la kredi mërë, pase du të më zhut në kredi për me la gjysën e lekve si nga marë. Po zoti e prejnë të marë e mirë, kujtë si të mërtanit. Po ti ka leze shpiti me të sport, me se të vinë. Të haqojnë të na me fustane 500 lekshe, me putë 200 lekshe. Po të vinë refuzet për i dalijet me letë një tanë me vafë, ka kajsin euro, me zhizyrë, ka i mi e 500 euro. E të shtë di e kemë ble, ta mëna po i kemë ble të kinezi, po ishtu i shofna.